Partia Demokratike do t'i paraqes Komisionit të posaçëm parlamentar të reformës në drejtësi një draft opinion bashkë me amendime konkrete mbi komponentët që lidhen me arkitekturën e sistemit të drejtësisë, duke qenë se diskutimet në komisioni kanë vënë qartësisht socialistët dhe demokratët në një ballafaqim të plot për arkitekturën e sistemit të drejtësisë, për të cilën nuk po mundin të bien dakord. Demokratët në draftin e tyre rrëzojnë arkitekturën aktuale duke mos pranuar katër institucione të reja kushtetuese nga 11 që janë propozuar nga majoranca, por edhe të mbështetur në draftin e OBDAT dhe Euralius. Demokratët e cilësojnë të komplikuar skemën aktuale dhe sipas tyre nuk sillë rezultate në luftën ndaj korporatizmit. Ndaj propozojnë që të ikë Këshilli i Emërimeve të Drejtësisë dhe kompetencat e këtij institucioni janë ngarkon gjykatës kushtetuese. Propozohet shkrirja e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe Kolegjit të Posaçëm të Kualifikimit dhe Tribunalit Disiplinor. Ekspertët demokrat kërkojnë që Inspektorati i Lartë i Drejtësisë të marrë kompetencat e ILDKP-s për gjyqtarët dhe prokurorët, si dhe procesi vlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve të mos bëhet nga Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, por nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë, pasi vetë antarët e këtyre dy institucioneve të vlerësohen nga ndërkombëtarët. Pas më shumë se 2 ore 30 minuta diskutime në grupin parlamentar demokrat, ku prezantua ky draft, kryetari Lulzim Basha tha se propozimet të reflektojnë në thelb gjithë propozimet e Komisionit të Venecias. Sipas kryetarit të opozitës, ekspertët ndërkombëtar kanë thënë se sistemi është i komplikuar dhe se për këtë kërkohet dialog, dhe se opozita po kërkon pikërisht këtë. Vetë ekspertët kanë shkruar të kuqe mbi të bardhë që këtu ka një sër çështesh politike që kërkojnë raportim politik. Opozita këtë pjesë të kuqe mbi të bardhë zgjidhjet politike, po ofron vizionin e saj në përputhje me rekomandimet e Venecias. Ekspertët demokrat kanë prezantuar edhe formulën për zgjedhjen e antarëve të institucioneve të reja kushtetuese, për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë Prokurorisë, ata ofrojnë modelin e njohur si kuotat e rezervuara. Antarë jo gjyqtar do të zgjidhen nga një listë e hapur, ku 2 mbështetës nga opozita, 2 mbështetës nga opozita, 2 nga majoranca dhe 1 nga shoqëria civile. Ndërsa prokurori i përgjithshëm, antarët e gjykatës kushtetuese dhe antarët e Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë emërohen me 3 të 5-tat e deputetëve në kuvend, por demokratët për periudhën deri në 1 shtator të vitit 2017 kërkojnë një dispozitë tranzitore që emërimet të bëhen me 2 të 3-tat e deputetëve në kuvend. Draftin ekspertët ja kanë kaluar grupit parlamentar, ndërsa në javën e ardhshme do t'i nështrohet diskutimeve të brendshme për t'u dorëzuar më pas zyrtarisht në kuvend.